الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Një fjali që e di çdo burr apo grua, çdo i madh apo i vogël në xhamatin musliman Ahmedia, e cila është do t'i jap përparësi besimit mbi botën. Kjo për arsye se Mesiu premtuar alayhis salam në ka tërhequr fuqimisht vëmendjen rreth kësaj fjalie. Po ashtu edhe kalifët dhe dietarët në fjalimet dhe shkrimet e tyre shpesh na e kujtojnë këtë. Edhe thelbi i kushteve të bejtit është po kjo, pra që t'i japim përparësi besimit mbi botën. Sërish, edhe esenca e betimeve të organizatave që janë krijuar brenda xhamatit sipas moshës dhe gjinisë së antarëve është po kjo, pra që t'i japim përparësi besimit mbi botën. E përsërisim edhe duke bërë bejtin, pra gjatë kohës kur themi fjalët e bejtit. Shkurt, kjo fjali përbën betimin e Ahmedianit dhe mbi këtë bazë ngrihen bejti i tij, lidhja e tij me kalifatin dhe me sistemin e xhamatit. Nëse nuk ekziston kjo bazë, atëherë pretendimi i bejtit do të jetë i rrem. Do të jetë i rrem edhe pretendimi i të qenet i lidhur me kalifatin dhe me sistemin e xhamatit. Dhe rrjedhimisht deklarata e bejtit dhe pretendimet për të fituar pëlqimin e Zotit do të mbeten vetëm fjalë goje. Prandaj, Mesiu premtuar Islam në një vend tha: nëse dikush gjatë bejtit deklaron se do t'i jap përparësi besimit mbi botën, por në realitet nuk tregohet i vërtet dhe besnik ndaj kësaj deklarate, përse do ta përfill atë Zoti i Madhrishëm? Pra çdo kush nga ne gjithmonë duhet ta ketë parasysh këtë gjë. Ashtu siç kjo fjali tregon qartë që nuk duhet të bëhet pengesë asnjë gjë e kësaj bote në rrugën e besimit. Çfarë është besimi? Besimi është që ti nënshtrohesh porosive të Allahut të Madhrishëm edhe sipas këtij nënshtrimi të kalosh jetën tënde. Dhe në çdo fjalë dhe në çdo vepër të kesh parasysh pëlqimin e Zotit të Madhrishëm. Me bekimin e Allahut, pjesa dërmuese e xhamatit përpiqet për këtë gjë, që të largoje pengesat që has në mes në rrugën e besimit. Por edhe kjo është e vërtet që çdo kush nga ne ka përpjekje të ndryshme, sepse aftësitë intelektuale ndryshojnë. Kemi aftësi të ndryshme intelektuale, kemi aftësi të ndryshme praktike. Por edhe kjo është e vërtet që Zoti i Madhrishëm i njeh mirë niyetet tona, qëllimet tona, dhe ai na gjykon sipas qëllimeve tona. Prandaj kryesorja është që ne për ta zbatuar këtë betim, për ta përmbushur këtë betim, duhet ta pastrojmë qëllimin ton. Edhe në këtë çështje nuk duhet të kemi asnjë justifikim e asnjë hile.
Edhe në çështjet e kësaj bote, përpjekjet ndryshojnë, përpjekjet e çdo njeriu ndryshojnë. Dikush përpiqet në një rreth të ngushtë për shkak të aftësive të tij intelektuale, e dikush tjetër bën përpjekje më të mëdha. Nganjëherë preferencat e tjera bëhen pengesë. Dikush pra përpiqet, siç u thash, në një rreth të ngushtë, edhe ose dikush tjetër përqendrohet i tëri për të arritur synimin e tij edhe bën përpjekje të mëdha. Dhe e arrin atë që dëshiron. Hazrat Musleh Maudi, pra kalifi i dytë i Mesit të Premtuar, ka hedhur dritë mbi këtë temë. Do të përfitoja nga ajo, nga shkrimet e tij, dhe do të përmend pra nga shkrimet e tij, ku më shpesh janë përmendur ngjarjet, ku ai tregon dallimin e përpjekjeve në një rreth të ngushtë edhe të përpjekjeve që bëhen për një qëllim të caktuar. Ai thot, disa njerëz sado punë të rëndësishme të kenë, edhe duke ecur, duke shkuar drejt asaj pune, janë të vetëdijshëm për rrobat e tyre. Bëjnë gjithçka që rrobat e tyre të mos marrin rrudha. Shikojnë vazhdimisht kostumi të mos u prishet. Pra, edhe sikur atyre u duhet të mbrin shpejt diku për një kaos të caktuar, prap se prap atyre nuk u hiqet nga mendja kujdesi ndaj rrobave. Kjo nuk është, Hazuri thot, kjo nuk është diçka që ndoste në atë kohë, por edhe sot ndodh, sidomos në shoqëritë aziatike. Burra dhe gra nganjëherë përqendrohen tej mase tek rrobat e tyre. Por karshi tyre ka edhe të tjerë, të cilët edhe pse janë e pëlqejnë modën, por kur ata kanë përpara ndonjë synim, atëherë përqendrohen fuqishëm tek ajo dhe modën e lën pas. Nëse u duhet me rrobat e tyre, nëse u duhet të vrapohen, ata nuk ngurohen. Me rrobat e tyre të modës, nëse u duhet për këtë qëllim, për të arritur këtë qëllim, nëse u duhet të ulen diku, pra në dysheme ose në ndonjë stol ose diku tjetër, ata nuk ngurohen. Madje nëse u duhet të futen në pluhur e në rër ose në diku tjetër, ata nuk ngurohen as pak. Sepse ata e përcaktojnë mirë synimin e tyre dhe rrobat, kujdesi ndaj rrobave të tyre nuk bëhet pengesë për të arritur atë synim. Kostumi i tyre ose këpucët e tyre të shtrenjta nuk u bëhen pengesë për të arritur atë synim. Për t'i hedhur më shumë dritë kësaj teme, Hazrat Kalifi i dytë, pra që të sakrifikosh gjërat materiale për të arritur një synim të lartë, Kalifi i dytë i Mesit të Premtuar selam përmend një ngjarje të historisë angleze. Thuhet në histori që Elizabeta e parë, pra mbretëresha Elizabeta e parë, e cila në mos gaboje u kurorëzua në vitin 1558, edhe e cila sundoi për 45 vjet, madje Anglia u forcua pikrisht në gjatë sundimit të saj. Dhe kjo ngjarje është pikrisht e kohës së saj. Për mbretëreshën ishte njohur që ajo kërkonte që obërtarët e saj të vishen bukur dhe shtrenjtë. Ajo donte që t'i shikonte gjithmonë njerëzit që vishen bukur dhe që kanë veshje të shtrenjta. Madje askush nuk mund të qëndronte në oborrin e saj me veshje të thjeshta ose që nuk vishe bukur. Njëherë ajo
shkonte diku me parin e vet, rrugës në një vend kishte balt, pra sot edhe pse tani Anglia ka rrugë shumë të mira, por flasim për shekullin 16 ku sigurisht duhet të kenë qenë edhe rrugë të këqija. Kështu që ajo kur shkonte në një vend kishte pak balt, edhe atë e shoqëronte në parinë e saj, e shoqëronte edhe shefi i forcave detare të Anglisë, Sir Walter Raleigh, i cili gjithashtu si gjithë të tjerët ishte veshur bukur. Kur erdhi vendi me balt, Walteri ose Raleigh hoqi gjaketën e vet me njëherë dhe hodhi në atë vend ku kishte balt. Mbretëreshës i erdhi çudi se përse ai e baltosi gjaketën e tij të shtrenjtë, dhe e pyeti për shkakun. Raleigh ju përgjigj: "Madhëri, më mirë të baltoset gjaketa ime se sa këpuca e mbretëreshës." Kjo i pëlqeu shumë mbretëreshës, edhe për shkak të këtij gjesti ai e ngriti në grada Raleighin. Por më vonë, në kohën e Jamesit të parë, i njëjti pra Raleigh akuzohet për tradhti edhe i jepet dënimi me vdekje. Edhe pse ai edhe gjatë kohës së Jamesit, gjatë kohës së mbretit James, kishte bërë mjaft shërbime të vyera, kishte bërë mjaft përpjekje ushtarake në Amerikën Jugore. Pra, ky shembull tregon, na jep një mësim që si Raleigh për një qëllim të mirë kishte sakrifikuar një gjë materiale, kishte sakrifikuar modën dhe veshjen e tij të shtrenjtë. Pra, nëse dikush mund të heqë dorë nga moda vetëm për ta kënaqur mbretin e kësaj bote, mund të heqë dorë nga moda, atëherë duhet të reflektojmë që ne për përparimin e besimit, për të përhapur Islamin, për të forcuar fen dhe për ta ngritur atë, sa shumë duhet të përpiqemi për ta kënaqur Zotin e Madhrishëm, dhe a mund të kemi ndonjë pengesë vallë në rrugën tonë për të arritur këtë qëllim. Pra, synimi ynë, ky synim yni, a nuk duhet të jetë kaq i dashur për ne saqë Raleigh kishte pëlqimin e mbretëreshës? Ai duke i kënaqur mbretërit e kësaj bote, prap gjeti një fund tragjik. Por ai që e kënaq Zotin e Madhrishëm fiton bekimet e tij edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, edhe fundin do të ketë mbar. Pra ne gjithmonë duhet të mbajmë mend që nuk mjafton vetëm lartësia e synimit ose madhështia e synimit, derisa synimi ynë nuk shoqërohet me sakrifica dhe me flijime. Madje ne do të fitojmë pëlqimin e Allahut vetëm atëherë kur bota jon nuk do ta pushtojë besimin, madje do të ndodhë e kundërta, që besimi ynë do ta pushtojë botën. Padyshim, Allahu i Madhrishëm na lejon të kërkojmë botën. Të gjitha gjërat e lejuara që ka caktuar Zoti i Madhrishëm për të botë janë të lejuara për ne. Ne mund të kemi veshje të bukura, ne mund të hamë ushqime të shijshme, ne mund të kemi shtëpi të bukura, mund të zbukurojmë ato sa të duam.
Por të gjitha këto gjëra, nëse bëhen pengesë për ne, për përparimin e Islamit, atëherë ato janë të ndaluara. Njerëzit bëjnë dasma, martohen. Sheriati nuk na thot, Islami nuk na thot që ju kërkoni në një vajzë të shëmtuar. Jo, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot që kërkoni në një vajzë që ju pëlqen, por shikoni edhe anën e besimit. Islami na thot që vajza, gruaja, të mos ju bëhet pengesë në adhurimet tuaja. Nëse djemt dhe vajzat tona do ta kenë parasysh këtë gjë, madje edhe prindrit në fakt të kenë parasysh që synimi ynë është që t'i japim përparësi besimit mbi botën, atëherë të gjitha shqetësimet e shtëpive të tyre do të zgjidhen vetvetiu dhe do të arrijnë edhe qëllimin e jetës së tyre, i cili është qëllimi i një besimtari që pra të kërkojë të fitojë pëlqimin e Allahut. Kështu është edhe me veshjet. Islami nuk na thot kursesi që nuk duhet të vishemi bukur, por na thot që nuk duhet të zhytemi në mod kaq shumë sa që të mbetemi të pavëmendshëm ndaj çështjeve të besimit. Të mos kemi merak se po të shkoj atje për shembull për të shërbyer besimit do më bëhen pis rrobat. Pra, njeriu nuk duhet të bëhet mbetet i pavëmendshëm ndaj çështjeve të besimit. Ose në namaz të mos ketë merak se po më prishen rrobat po më marrin rrudhat. Të mos ketë vëmendje ndaj rrobave të tij. Pra, Islami thot që ju në asnjë mënyrë nuk duhet të mbeteni të pavëmendshëm ndaj besimit, madje duhet t'i jepni përparësi besimit mbi botën. Në të njëjtën mënyrë, Islami nuk na ndalon as nga ushqimet e shijshme, por nëse ato bëhen pengesë për ne në rrugën e besimit, ato janë të ndaluara. Gjithmonë duhet t'i kemi parasysh këto gjëra. Ne duhet t'i largojmë pengesat ose ato gjëra që janë bërë pengesë për ne në rrugën e besimit. Mesiu premtuar alayhis salam thot: "Shikoni, ka dy lloj njerëzish. Së pari ata që e pranojnë Islamin, por më pas mbeten në tregtitë dhe në punët e kësaj bote. Shejtani u ri në krye dhe i udhëheq. Ata zhyten tërësisht në botën materiale. Nuk ju them se tregtia është diçka e ndaluar. Këtë e bënin edhe sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam, por ata i jepnin përparësi besimit mbi botën. Ata kur pranuan Islamin, zemrat e tyre u mbushen me dijen dhe njohjen e vërtetë rreth Islamit. Ky është shkaku që ata nuk u lëkunden përballë shejtanit në asnjë fush. Asgjë nuk arriti t'i ndalojë nga shfaqja e së vërtetës. Shejtani mbizotron dhe sundon njerëzit që bëhen robër dhe skllav të kësaj bote dhe e adhurojnë atë. Kurse grupi tjetër është i atyre të cilët angazhohen në përparimin e besimit. Ky grup është ai që quhet Hizbullah, pra ushtria e Allahut, ushtri e cila gëzon fitore mbi shejtanin dhe ushtrinë e tij. Si që citova edhe një fragment tjetër të Mesihut premtuar selam në fillim, në të cilin ai thot që bejt bërësi duhet të ketë parasysh që ai t'i jap e përparësi besimit mbi botën. Dhe ka nevojë që bejt bërësi edhe ta zhvillojë botkuptimin e tij rreth kësaj deklarate. Pra të kuptojë thelbin e besimit, të studiojë rreth besimit, sepse vetëm atëherë ai mund ta përmbush këtë deklaratë, këtë betim. Po të mos fitoje dije rreth besimit, ai si do të kuptojë se çfarë gjëje duhet t'i jap përparësi mbi besimin, mbi botën. Tani kemi namaz, një shtyllë kryesore të Islamit, por
në botë edhe pse ka kaq shumë musliman, por mbase edhe 80% prej tyre nuk e falin rregullisht. Madje edhe sikur të falin pra ndonjëherë e falin si diçka të papëlqyer, sa për të hequr qafe. Prandaj Hazrat Kalifi i dytë i Mesit Premtuar Islam shkruan në një vend që ka shumë njerëz të cilët janë të pasur, por në namaz janë shumë të pavëmendshëm. Edhe të tillët namazin me xhamat e pandehin sikur një musliman sikur për një musliman është i papëlqyer të hajë mish i derrit. Pra e shohin me një neveri, sepse nuk e duan. Pra kjo gjë nuk ishte kjo gjendje nuk është e asaj kohe, por edhe sot të pasurit ose edhe ata që kanë fituar pak pasuri janë të pavëmendshëm ndaj namazit. Edhe sikur të falin ndonjëherë, nuk falin siç duhet, por falin siç u thash, sa për të hequr qafe. Sepse ai që fal namazin, ai patjetër ushqen dhe ruan vlerat fisnike njerëzore. Namazi Allahu thotë se namazi të ndalon nga shturja dhe nga vepra e ligë. Në këtë kohë në Pakistan, siç raportohet, që xhamit po shtohen. Xhamit e jo ahmedianëve po shtohen. Edhe namazfalësit po shtohen, por asjellin vallë në një revolucion ata në vend. Hoxhallarët dhe folësit e atyre xhamive vetëm bojnë vaze të nxarë dhe urrejtëse. Prandaj, pavarësisht se po shtohen xhamit, pavarësisht se po shtohet numri i namazfalësve, hendeku i urrejtjes po thellohet çdo ditë e më shumë. Kundër nesh bojnë atë që po bojnë, por ata po bojnë mizori të tmerrshme edhe kundër njëri tjetrit. Kjo sepse adhurimet e tyre nuk synojnë të japin përparësi besimit mbi botën. Se jashtëmi ata shkojnë në xhami për një qëllim madhor, por së brendshmi ata kanë synimet e tyre vetjake. Pra, për të arritur synim të lartë, duhet të pastrosh edhe mendimin dhe pastaj duhet të bësh sakrifica madhore për të arritur atë synim. Madje ato sakrifica bëhen vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut të Madhërisëm. Pra, nëse xhamit, popullimi i xhamive nuk bëhet për të arritur këtë qëllim, atëherë pra nëse nuk bëhet për të arritur këtë qëllim, nëse nuk bëhet për të mbrojtur të drejtat e krijesave të tij, edhe nëse nuk bëhet për të ngritur fenë e tij, besimin e Zotit, atëherë gjithçka është kot. Kjo gjendje e mjerueshme dhe shqetësuese e muslimanëve, ne ahmedianët duhet të na bëj akoma më shumë të vëmendshëm që ne duhet të japim përparësi besimit mbi botën, që ne duhet ta forcojmë akoma më shumë beslidhjen tonë, betimin tonë për këtë gjë, e ta kuptojmë këtë më shumë se përpara. Bashkë me përmbushjen e detyrimeve ndaj Zotit, ne duhet të synojmë të përmbushim edhe detyrimet ndaj njerëzve, të ngrejmë flamurin e Islamit, të vendosim besimin e Islamit. Edhe duke bërë këto gjëra, pastaj le të përfitojmë sa të duam edhe nga gjërat materiale, nga bekimet materiale. Ato janë të lejuara për ne. Ne jemi ngarkuar për ta përquar mesazhin e Islamit, mesazhin e bukur të Islamit. Këtë duhet ta përmbushim. Ne jemi të ngarkuar për të përkthyer Kur'anin famlar në gjuhë të ndryshme dhe të përhapim atë në mbar botën. Këtë duhet ta përmbushim. Ne jemi të ngarkuar të ndërtojmë xhami në çdo vend të botës.
dhe ta popullojmë atë me adhurues të sinqertë të Zotit të Madhrishëm. Këtë duhet ta bëjmë. Ne duhet të bëjmë plane për t'i arritur këto synime në çdo vend. Ne duhet të ngrejmë dinjitetin njerëzor me shembuj të lartë. Nëse i bëjmë të gjitha këto, atëherë edhe kërkimi ynë për botën do të jetë i lejuar, madje do të quhet besim për ne. Nëse nuk e bëjmë këtë gjë, pra nuk i bëjmë këto synime, nuk realizojmë këto synime, atëherë edhe punët e lejuara, çështjet e lejuara prej Allahut që kemi, janë të ndaluara për ne. Nëse del një iPhone i ri edhe dikush synon ta blej atë, ose dikush tjetër synon të blej një makinë të re ose një kostum të bukur, por bashkë me këto dëshira ai hedh poshtë ose lë anash kontributet financiare që ka për t'i dhënë në rrugën e Zotit, atëherë këto sende edhe pse janë të lejuara, për ne janë të ndaluara. Nëse diku bëhet në një thirrje për ndërtuar një xhami dhe ne u japim përparësi preferencave tona të tjera, atëherë ato preferenca pavarësisht se për një tjetër mund të jenë të lejuara, por për ne janë të ndaluara. Në betejën e Uhudit, kur u përhap lajmi që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ra dëshmor, një sahab i cili për shumë ditë nuk kishte ngrënë diçka, dhe në atë kohë pra ai u largua nga fushbeteja në kohën kur pa që shtria muslimane kishte fituar betejën, pohante hurma të thata, dhe kur e mori vesh që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam pas ka rënë dëshmor, atëherë ai ato hurma të thata, të cilat ishin ushqimi i tij, i hodhi dhe u vërsul në fush betejë dhe ra martir. Pra në atë kohë ai nuk u merakos për barkun ose për etjen e tij, madje edhe këtë e quajti si të ndaluar. Dhe sepse besimi i tij kështu e kërkonte që ai të mos hante ato hurma, të mos harxhonte më kohë për t'i ngrënë ato hurma. Pra çdo gjë që sado e bukur të jetë, sado e lejuar të jetë, por nëse është pengesë në rrugën e besimit, atëherë ajo është ndaluar. Në të njëjtën mënyrë, një gjë e caktuar, sado e rehatshme, sado luksoze të jetë, por nëse nuk është pengesë në rrugën e besimit, ajo është e lejuar për ne. Ne duhet të ushqejmë, duhet të krijojmë atë shpirt i cili na bëj të kuptojmë se Zoti shikon zemrat tona, ndjenjat tona. Në një hadith profeti thuhet se profeti sallallahu alaihi wasallam ka qenë në një mbledhje, pra ishin edhe besimtarët me të, dhe ndërkohë erdhën 3 njerëz. Dy prej tyre u futën në xhami dhe erdhën drejt profetit sallallahu alaihi wasallam, pra njëri erdhi drejt profetit sallallahu alaihi wasallam dhe pa një vend bosh, edhe hodhi hapa të shpejt dhe ul shumë pranë profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe një tjetër gjeti një vend të lirë aty nga fundi dhe u ul atje, ndërsa i treti vetëm hodhi një shikim në atë vend edhe u largua. Profeti sallallahu alaihi wasallam pasi mbaroi fjalën, tha që a mos ju tregoje gjendjen e këtyre 3 njerëzve tek Zoti? Tha se ai që erdhi edhe ul pranë meje, Zoti i dha strehim, Zoti i dha streh pranë ti, pranë Zotit, sepse ai kështu i kërkoi. Ndërsa ai që ul aty ku gjeti vend, ai e bëri këtë nga turpi, edhe Zoti pati turp nga ai dhe i shpëtoi nga mëkatet. Ndërsa
I treti, i cili i ktheu shpinën dhe u largua, edhe Zoti i ktheu shpinën, edhe nuk e përfilli. Pra ai i treti u largua ndoshta për shkak se pa që nuk kishte vend, dhe edhe sikur të dëgjonte, sikur të ule nuk do të dëgjonte ndonjë gjë, prandaj u largua. Edhe Zoti gjithashtu i ktheu shpinën nga ai. Pra këto veprime nga që ishin bërë me ndjenjat e zemrave të tyre, prandaj edhe Zoti i shikon zemrat. Edhe bekimet e tij vinë për shkak të ndjenjave tona që krijojmë në zemër. Këtë duhet ta dim, këtë duhet ta mbajmë mend. Zoti ka parë ndjenjat e këtyre tre njerëzve dhe i ka trajtuar sipas tyre. I ka parë që kush nga ata ishte më i shkathët në çështjen e besimit, më i angazhuar në çështjen e besimit dhe kush u tregua i ngathët. Dy të parët i ngriti në nivele dhe u dha bekime, po dhe ndërsa të tretin e privoi nga bekimet e tij. Pra, besimtari gjithnjë duhet të analizojë se sa shumë ai sakrifikohet për të arritur synimin e tij, edhe nëse bën ato sakrifica, atëherë ai do të tërheqë ndihmën e Allahut të Madhërisëm dhe shpërblimin prej tij. Sakrifica gjithmonë bëhet ose sipas mundësisë ose sipas nevojës. Nuk është e domosdoshme që çdo herë sakrifica të bëhet sipas mundësive. Nganjëherë ndodh që Islami, besimi na kërkon sakrificat sipas nevojës. Për shembull, vjen një mysafir i cili ka një hall të vërtet edhe i duhen 100 pound. Edhe njerëzit që i ka përreth i mbledhin 90 pound sipas mundësive të tyre. Ndërkohë vjen një tjetër i cili është i pasur dhe i vetmi mund t'ia jap 100 pound, por ai shikon se ai ka nevojë vetëm për 10 pound dhe ai duke e parë nevojën ja jep 10 pound. Pra ai këtë sakrificë e bëri me qëllim të mirë, të pastër, e cila ishte sipas nevojës, dhe edhe kjo bëhet mirësi dhe ai e ka siguruar shpërblimin e tij. Po ashtu, kur bëhet në një thirrje në xhamat për kontributet dhe njerëzit, pra antarët e xhamatit kontribuojnë me qindra e mira dhe aty kemi edhe të varfër, të cilët japin kontributet e tyre sipas mundësive të tyre. Zoti i shikon zemrat edhe i shpërblen sipas zemrave të tyre. Dhe edhe ai njeri, edhe këta që kanë kontribuar sipas mundësive të tyre, siguruan shpërblimin e tyre. Edhe ai i pasuri i cili sakrifikoi sipas nevojës ka siguruar shpërblimin e vet. Pra, njëri jep sipas nevojës, e tjetri jep sipas mundësisë. Të dy gëzojnë shpërblimin e Zotit. Zoti shikon zemrat. Në një hadith profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot që 1 dirham ka të i kaluar 100.000 dirham. Dhe pastaj shpjegoi se një njeri kishte dhënë 1 dirham, kurse ndërkohë ai kishte vetëm 2 dirham. Dhe njërin prej tyre pra dha në rrugën e Zotit, ndërsa një tjetër që ishte shumë i pasur, që kishte qindra e mira dirham, ai kontribon 100.000 dirham. Dhe i pari që dha sipas mundësive të tij i parakaloi të dytin. Pra, ne gjithmonë duhet të kemi parasysh që duhet të synojmë pëlqimin e Zotit të Madhërisëm.
besimtari gjithnjë, siç u thash, pra duhet të ketë parasysh pëlqimin e Zotit të Madhërisëm dhe sipas këtij synimi ai duhet ta zhvillojë, ai duhet të zhvillojë ndjenjat e zemrës së tij. Nëse e bën këtë, atëherë ai do ketë vetëm sukses dhe mirësi të Zotit. Atëherë ai do të fitojë pëlqimin e Zotit. Pikërisht kësaj i thon, të japësh e përparësi besimit mbi botën. Ne jemi ngarkuar, siç u thash, me detyra madhore. Ne bëjmë betim që të sakrifikojmë jetën, pasurinë, kohën dhe nderin për ta realizuar këtë betim. Ne gjithnjë duhet të reflektojmë, duhet të mendojmë me shqetësim për përmbushjen e kësaj beslidhjeje që t'i japim përparësi besimit mbi botën. Ne duhet të vazhdimisht duhet të analizojmë aftësitë tona dhe mundësitë tona. Këto ditë po zhvillohet ijtimaja e Ansarullahut dhe po ashtu zhvillohet edhe shura, pra mbledhja për të këshilluar. Dhe antarët e xhamatit duhet të analizojnë veten e tyre që sa shumë ata janë duke u bërë përpjekje për t'i zgjeruar mundësitë e tyre, për të parë se cilat janë mundësitë e tyre. Edhe a janë duke plotësuar këtë betim sipas mundësive të tyre apo jo. Sidomos Ansarullah, pra antarët e xhamatit mbi 40 vjeç, duhet të jenë model në këtë sferë. Allahut nuk i duhet asgjë nga ne. Është mirësia e tij, bekimi i tij që ai na porosit që jepni përparësi besimit mbi botën, sepse në këtë mënyrë ne do të fitojmë pëlqimin e tij. Ai na dha, pra në botë ka lënë thesare, ari, argjendi, toka, dhe po të donte ai këto gjëra do t'u jepte vetëm besimtarve. Por ai nuk bëri një gjë të tillë. Madje na tha që sakrifikoni veten tuaj për këto gjëra, veten tuaj dhe këto gjëra për të arritur pëlqimin e Zotit. Jo vetëm pasuri, ai na dha edhe fëmijë. Ai vetë mund t'i përgatiste këta fëmijë që të bëheshin shërbëtorë të tij, por ai nuk bëri një gjë të tillë, por u tha prindërve që edukojini këta fëmijë, rritni vetë dhe që ata të bëhen shërbëtor të vërtet, që ata thot Zoti që edukojini këta fëmijë në atë mënyrë që ata vetë në të ardhmen të japin përparësi besimit mbi botën. Pra kjo është një përgjegjësi shumë e madhe e prindërve, që fëmijët e tyre në të ardhmen të jenë të vetëdijshëm se ata duhet japin përparësi besimit mbi botën. Pra, duke na dhënë këto gjëra, Zoti i Madhërisëm në njërin anë edhe na sprovon, në anën tjetër edhe na shpërblen. Këtu dua t'u tërheq vëmendjen përgjegjësve të çdo shtrese të xhamatit që pikrisht ata duhet t'i japin përparësi besimit mbi botën më shumë se çdo kusht tjetër. Edhe pikrisht ata duhet ta kuptojnë thelbin e këtij betimi më shumë se çdo kusht tjetër, sepse ata janë ngarkuar për një qëllim të caktuar. Dhe për të arritur këtë qëllim, ata duhet ta ngrejnë nivelin e tyre të sakrificës. Këtu është i përfshirë përgjegjës i çdo shtreseje. Qoftë ai që bën punën e tij në lagjen e tij, qoftë ai që është i ngarkuar me një detyrë ndërkombëtare. Duhet të dini që Zoti i Madhërisëm shikon zemrën. Zoti bekon punën e atij që punon, që vepron me një sinqeritet të pastër, të bruar nga zemra e tij. Atyre u jep afrim pranë vetes. Pra, përgjegjësit duhet të bëjnë sa më shumë përpjekje për të arritur këtë. Zoti i Madhërisëm çdo përgjegjës e bëft që ai ta përmbush këtë detyrë. Çdo ahmedian, edhe mua, edhe ju,
Zoti na bëft që të kuptojmë sa më mirë rëndësinë e kësaj beslidhjeje që t'i japim e përparësi besimit mbi botën, edhe të veprojmë sipas saj. Edhe sot kemi një lajm trishtues. Në Pakistan përsëri ndodhi një martirizim. I nderuar Latif Alam Bhatt sahibi, i biri i Khurshid Alam Bhatt sahibit, i Kamras të provincës Atak, ra dëshmor me datën 15 tetor në orën afërsisht 7 të mbrëmjes. Pranë shtëpisë së tij, kur erdhën 2 njerëz të panjohur në motor dhe e qelluan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Latif Alam Bhatt sahibi ka një dyqan, një kanceleri pranë shtëpisë së vet, edhe po kthehej nga puna, edhe ishte afër shtëpisë së tij në një rrugicë kur 2 njerëz të panjohur erdhën me motor dhe e thirrën me emër. Kur ai u kthye pra për t'i dëgjuar ata qelluan me 4 apo 5 plumba në gjoksin e tij. Menjëherë erdhi në vendngjarje i biri Zishan Bhatt sahibi edhe ambulanca. Në atë kohë ai ende ishte me ndjenja, por gjatë rrugës, duke shkuar në spital gjatë rrugës, ra dëshmor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe tek ai do kthehemi. Latif Alam Bhatt sahibi ka preardhjen nga provinca Gujranwala. Babai i tij për herë të parë, pra në fisin e tij, babai i tij ishte bërë ahmedian në vitin 1934 dhe ndërsa i ndjeri, pra dëshmori, lindi në vitin 1952 në Gujranwala dhe pas shkollës së mesme u regjistrua në forcat ajrore dhe doli në pension në vitin 1991 me pozitën Carpel Technician. Tani edhe djali i tij vazhdon, pra u regjistrua në forcat ajrore edhe shërben atje. Ai pasi që doli në pension tregtonte librat e avokatisë. Shumë avokat jo ahmedian dhe të shquar e njihnin dëshmorin dhe i njihnin edhe vlerat e tij. Ai gjatë kohës kur ra dëshmor, deri në atë kohë kur ra dëshmor, shërbeu si sekretari i botimeve të Ansarullahut të Pakistanit dhe shërbeu gjithashtu si sekretari i zjafetit dhe sekretari i shëndetësisë së antarëve të rinj të xhamatit. Për një kohë të gjatë shtëpia e tij shërbeu si qendër e namazit dhe aty pra mbaheshin edhe mbledhjet edhe mitingjet e xhamatit. Ai ishte xhamati i shërbente me një përkushtim të madh, kur nuk e mohonte shërbimin e xhamatit dhe edhe me kalifatin kishte dashuri të rrallë, bindje të pakushtëzuar. 5 vakte i falte, edhe për xhuman kishte si rregull që shkonte 2 orë përpara dhe priste xhuman. Ishte shumë trim dhe guximtar. Ai u sulmua edhe në vitin 2007 apo 2008 kur përsëri 2 njerëz të panjohur kishin ardhur dhe e qelluan, por plumba i mbeti në pistolet. Ndërkohë ai i kapi dhe me njërin pra vazhdoi dy luftim, por përfundimisht ai i sulmuesi mori aratin. Ai ishte me ndikim, një njeri me ndikim, fëmijët i edukoi. Gjatë martirizimit ai ishte 62 vjeç. Ai sapo kishte përmbushur formularin e vasiatit, pra për të bërë pjesëtar i vasiatit, për t'i dhënë kontribut xhamatit, pra të paktën 1/10 e të ardhurave të tij. Dhe akoma vasiati i tij është në proces, por unë që tani
pranoi vasiatin e tij dhe I them zyrave të zyrës së vasiatit që ta aprovojnë vasiatin e tij më një herë. Amir sahibi I provincës thot që dëshmori kur doli në pension nuk kishte dëshirë të kthehej në vendlinjen e tij, por aty ngriti shtëpinë e tij duke thënë se nga që nuk është xhamat këtu, mbase kjo shtëpia ime të shërbejë si shtëpi misioni, dhe aty pastaj njerëzit që vinin në atë qytet ose në atë zonë faleshin edhe bëjshin mbledhje pra në shtëpinë e tij. Ai la pas bashkëshorten dhe një vajzë, Arem Vasim sahibën dhe 4 djem, Khurram Bert sahibin, Zishan Bert sahibin, Umar Bert sahibin dhe Ali Bert sahibin. Zoti I shpërbleft dhe I shpërbleft të ndjerit për shkak të njetit të pastër që kishte edhe në atë vend. Në vend të tij qindra e mira Ahmedian të grumbullohen edhe të bëhet xhamati I fuqishëm. Allahu I mbrojt gjithë Ahmedianet e Pakistanit. Armiku po shtohet në dhunë gjithnjë më shumë. Zoti së shpejti na dhënë paqe dhe qetësi në atë vend. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله